Në Ballkan, that ne kemi gjithë një në mendje se jemi më të vjetrit. Ne shqiptarët mendojmë se jemi më të vjetrit. Ata që erdhen pas majmunëve në evolucionin e Darwinit. Por po të pyesësh serbët, nuk të lën hapësirë. Lëre më pas grekët, të cilët edhe mund të pretendojnë se vetë majmunët erdhen pas grekëve. Le të shkojmë te turqit. Le të shkojmë te turqit. Ata mund edhe të nisin një zëng të madhe edhe për kafe, nëse është kafe turke apo kafe greke, një kafe mjaft e fortë që më mirë të mos ta provoni.